Ne kemi bërë deri realizimin në bronz të këtyre shtatoreve, ka që në vitin 2015, dhe nga 2015 deri tani mund të kemi riparu të paktën 4-5 herë, të gjitha. Duke fillu ke Peshkatari, te Tina Turner, te Mick Jagger, Bob Dylan, të gjitha i kemi bërë nga minimalisht 4 herë riparim. Sa po mbaruam punë, i kemi bërë riparimin tjetër, por kësaj nuk i dilet kështu, sepse ne nuk mund të prodhojmë skulptura kundra vinçave, kundra këtyre levave, vjedhjeve, këtë s'mund ta bëjmë kurrë neve. Sa do, edhe sikur të bëjmë neve me çelik special t'i bëjmë këta, do vit tjetër do i këpusi me fleksa, me gjëra, kanë, do të thënë ai duti gjithmonë e gjen mënyrën për. Prandaj do t'i lutem gjithë banorëve të Durrësit, qytetarëve të Durrësit, me veprat e artit, në qoftë se nuk i pëlqen, le të kthej kokën të kalojnë. Nuk kam punë pse t'i prekin e pse t'i vandalizojnë. Kjo është thirrja ime për qytetarët e Durrësit.